studio të eliminuar në mbrëmjes së sotme, një këngëtare jashtëzakonisht të talentuar, e cila fatkeqësisht nuk mundi ta gjej veten brenda shtëpisë. Kishte një shprehje që ja tha edhe Kristit mbrëm, tha her pas here iki me zanat. Zanat, me sa duket të sollën në studio. Zonja dhe zotrinj, Krusita! Si që bëm në hyrje. Mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta, si jeni, Mona. O, Krusita. Po që jam atë shprehjen tënde që the unë iki me zanat. Po se ju ndjekim, juve ndonjëherë kur jeni aty brenda bëni sikur ne nuk ju shohim, edhe nga që nuk ju komentojmë ashtu siç do të dëshironit juve, por me thënë të drejtën, mua dhe Arbrit, se Monika i lyen flokën, na dolën thinja duke ju parë. Po tani edhe mua më dalin shpejt ore. Jo, po ti do të thënë ti ke avantazhin. Na me ju komplet, po më rriten shpejt nga. Pra, i ke avantazhin që i lyen për të kisha. Kursita. Thash para se të vije në studio që u duk sikur nuk e gjete veten aty brenda. U duk sikur e kisha atë grintën, por nuk e çoje dot deri në fund, ose nuk ishe konsistente, nëse do përmendim një fjalë të Monikës që e tham shpesh sot. Mendoj që të hysh në atë pikë të lojës kur hyra unë, është pak më e vështirë të gjesh veten, vetëm nëse hyn si Xhaxhi Gerti, siç e kam thënë unë, dhe ju bie me top atyre, por nuk është në natyrën time që t'jem arrogante, ofenduese me të tjerët. Patjetër mendoj që mbi të gjitha duhet mbizotëroj respekti aty brenda. Përveç Kristita, patë mundësinë që të krijoje një marrëdhënie, le të themi të mirë me dikë tjetër aty brenda, me ndonjë nga vajzat ose? Po patjetër. Me Mateon kam krijuar marrëdhënie goxha të mirë, me Selin që edhe pse nuk kam ndejt shumë shpesh, patë një bisedë shumë të gjatë me të dje, ku fola për shumë gjëra dhe kuptova shumë nga ajo vajzë. Kështu që se ndoshta tani lë anash dikë tjetër pa dashje, por në përgjithësi pata marrëdhënie të mira. Kur ti ishe duke ardhur në studio, Kristi tha që jam i shokuar. Çfarë të tha në vesh? Më tha që unë nuk kam luajtur, tha, me ndjesitë që kam shprehur për ty, kështu që shpresoj, tha, që të mos ta kesh marrë sikur unë luajta me ty. Tha, asnjëra nga ato nuk është e vërtetë. Asne nuk na është dukur sikur ka luajtur, Monika? Unë mendoj që Kristi vërtet kishte një emocion, pavarësisht se ne shikojmë Kristin si strateg këtu, në aspektin që bën gjithmonë skema lojra, ja dha Krusitës mundësinë që të luante, faktikisht po Krusita nuk e të rishte dot me sa duket. Se nuk është e thjesht ideja që ti mund bëje si Xhaxhi Gerti aty, se por Kristi të futi në lojë dhe faktikisht ditët e para ishte goxha mirë, po pastaj ti resin gjumë edhe. Nuk mund të... Mendoj se të jesh fake aty, është një gjë që... Po nuk ishte fake, se... Që bëjnë... Tani, unë e shpreha atë që unë djeja për Kristin, dhe nuk mund ta çoj një gjë më tej kur e para nuk pata kohë, sepse nuk ta luftoja. Nuk mund ta bëja këtë gjë për 2 ditë apo për 3 ditë. Kështu që unë atë që shpreha ishte shumë e sinqert dhe nuk mund të dilja dot nga vetja thjesht për të ndejtur aty në shtëpi më gjatë. Më qartë, Arbër? Kush e fiton bigun? Tash ti s'do men Kristi pra? Kristi, Krusita, falenderoj shumë, do kesh momentet e tua gjatë kësaj jave për të folur më gjatë, të ftoj të rish aty tek Angelo.